Mera Meksisht. Mm-hmm. Ishme që të dyja kërës. Mm-hmm. Me slavë, thejshë asë s'kanë besë këto, e ki po filmi hitë me të shumë, po apet po. Amo, veç me qëtu, së më marë rasë i kërës. Së kësha pranë me që. Qëfar, pa e kine e s'kanë qëtinjë me që u konë, edhe i lëkë, kërët për e më nëjshë a vetin me ta. Mm-hmm. Qëta? Në hej, me kse zëjës atë Afrikës, i ki marak. Jo, më qërti. Prime? Jo. Ja, në adit cilat lejt të femë në vi pëlqej, të ushen latine, të Meksikës, të Venezuelës, të ebër. Brazili si ka atë qaq? Pse të Brazili djemë t'i ka të këqeja, Femënë t'i ka shumë mirë, e ki po. Shumë interesantë. E Pablo? E fort u konë. A ti kishë pas leon Pablo e Skopori, parëmënevë Valentinë. Se bordin të flejtë. Pablo Escobar e keni juftë? E, po. Hallo edhe sët nuk janë gjindë tubat me pare, qatë shumë që ka posë, ku i kam shifë që veç vetë e dinë, kur ku i hitë si ka kalzu. E, di, e di. Po, më kanë thënë që ka një vajzë, ja? Nuk e di hitë. Më thënë që gjithë pasurim duke t'ja ka dhënë asaj vajzës. Ja, ja, a disë shumë shteti Kolumbijës u pasunu me pare të ti qatë shumë që ka posë. Po. Dhe pare që ka posë e ka leon letër, aty që veç unë i këmë shifë dhe së më keni me gjithë. Bos i drogës, apo jo? Ha. Po, pra di, di. Allah konë naj e kasilë në gjeshtë, edhe Amerikën e kasilë, ha. Dhe i ka me për gjinën, interesant, pak si ka dyshu, për shumë, që bërë dhe që sa me i di pak, si ka dyshu, a i ka vrabë minë herë. Se ka leon. Se ka po pak që dikushën është i dyshu shumë. E se lavaj që kemë të kuzhinat fillet dhe banjën, se ato janë gjithë atje të ne. Po që unë? Që t'ka ufët po? Ta lajmë në të flenë po. Êshtë nështë që është pak ma i galtë se unë. A, okej. Ma shumë se njëjtë e dhejtë, është ma shumë. O, mirë është. Me ja po trupin, si i vizaturët. Sëzisht, i vizatu më është kraqë, ashtu. Mas më thoi se shko në palestër. Po. Qik probleme të palestër, se i pëlqen qik vetja atyre. Po, i pëlqen. I pëlqen. I pëlqen vetja. Po, jo, drejtë thëmë, i pëlqen vetja. Ama, është një njeri me zemrën shumë të pastër, tejpër. Tejpër. Flokët i ka bjënda po të zezat.